Sevilla. Është bërkeq. Nuk di çfarë ka. Çfarë thua? Po re, ti si e vendosur vëlla? Fiksohu diku dhe zgjidh. Çfarë do? E, po vin, ha. Kuqen e dua për vete. Ti merr Bjonden. E, kuqja është e imja. Ti merr Bjonden. E po mirë atëre, po marrun Bjonden. E, po re, duro ti. Jo. Po pritore se tonat janë. Ta ja vlen ti pres. Ja, erdhi. Kuqen. Tu. Norga për të gjitha shijet. Tani Norga flakë kuqe.